Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku u takuam përsëri në lëndën e matematikës të klasës së 5, ku do të flasim për temën raportet në shkollë. Gjatë kësaj ore, ju do të mësoni të shkruani raporte të ndryshme. Tani do të kalojmë konkretisht me punën në libër. Në fillim të faqes janë dhënë disa të dhëna në lidhje me një klasë, të cilat janë numri i nxënësve, djemt, vajzat, numri i tavolinave në klasë, i karikeve, mjeteve që ndodhet, furçave, librave që janë e kështu me radhë. Në bazë të këtyre të dhënave, ne do të plotësojmë ushtrimin 1, i cili kërkon. Pra, ushtrimi 1 në faqen 118 kërkon A. Kujdes. Raportin e nxënësve me tavolinat. Kujdes. E nxënësve. Pra, numrin e nxënësve në fillim, që është 32, me tavolinat. Raportin që shkruajmë 32 me tavolinat që janë 16, 32 me 16. Këtë raport ndryshe mund ta shkruajmë si 32 me 16 ose 32 me 16. Është mirë që kur raporti mund të thjeshtohet, ne ta thjeshtojmë atë. Ta bëjmë një raport në formën e një raporti më të thjeshtë. Po ta shikojmë 32 të 16-at, ne mund ta pjestojmë lart e poshtë me 8. Pjesëtim për 8, 16 pjesëtim për 8. Dhe raporti do na dali 32 pjesëtim për 8, 4. 16 pjesëtim për 8, 2. Ky raport mund të thjeshtohet akoma. Mund të pjesëtohet poshtë dhe lart përsëri edhe me 2. 4 pjesëtim për 2, 2, dhe 2 pjesëtim për 2, që del 1. Pra, ky raport në formën e tij më të thjeshtuar është 2 me 1. Dhe në rastin këtu 32 të 16-at ose 2 me 1. Që do të thotë për çdo 2 nxënës është një tavolinë. Raporti 2 me 1, i nxënësve e tavolinat. Kështu, ju do të vazhdoni me pikën B, për të treguar raportin e nxënësve me kariket. 32 nxënës me kariket, 32 karike. Ndryshe, ky raport është 1 me 1, që shkruhet ndryshe 32 me 32 ose 1 me 1. Dhe në formën tjetër 1 me 1 ose 32 me 32. Pra ky raport i nxënësve me kariket është në formën 1 me 1. Po kështu ju do vazhdoni në pikën C, D e të tjerat në fletoren tuaj, për të treguar siç tregova unë për pikën A dhe B. Ju nuk do t'i bëni pikën A dhe B, po të vazhdoni me pikat e tjera. Ushtrimi 2, i cili është një veprimtari që do kryej në klasë, ju nuk do ta kryeni. Do kaloni direkt në ushtrimin 3. Që thot, në një frutiere gjenden këto fruta: 5 moll, 10 portokalle, 2 mango, 4 ananas dhe 8 pjesh. Cili është raporti? Pra, do kaloni direkt në ushtrimin 3. Në faqen 118 të librit të matematikës. Raporti i mollëve me portokallet. Kujdes. Këto raporte ju mund t'i shkruani edhe direkt tek libri, sepse keni vendin për ta plotësuar aty. Moll me portokalle. Mollët janë 5, kujdes, mollët të parat me portokallet që janë 10. 5 me 10, dhe ky raport 5 me 10 në formën më të thjeshtuar, duke pjesëtuar lart edhe poshtë me 5, del i barabartë me 1 të dytën. Pra raporti i mollëve
me portokallet është 1 me 2, që do të thot për çdo një moll kemi 2 portokalle. Ju kështu do vazhdoni me pikën B, C, D dhe E. Mund t'i vendosni raportet edhe në krah të paragrafit në libër. Tani do të kalojmë në fletën e punës. Ushtrimi 1 i saj thot: shkruaj 14 raporte për të krahasuar këta fëmijë. Dhe autori ka marrë një shembull, ka krahasuar djemt me vajzat, dhe raporti i djemve me vajzave është 6 me 8. Ne mund të krahasojmë fëmijët me syze me fëmijët gjithsej. Dhe ky raport do të na dali, kemi 3 fëmijë me syze, 3 të 14-tat. 14 fëmijë gjithsej. Pra raporti i fëmijëve me syze me fëmijë gjithsej është 3 të 14-tat. Gjithashtu, ne mund të krahasojmë fëmijët me pantallona të gjata me fëmijët gjithsej. Dhe ne shikojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fëmijë me pantallona të gjata. Dhe ky raport do të jetë 7 të 14-tat. Ose ndryshe, 1 e 2. Po kështu ne mund të bëjmë krahasime të tjera. Mund të krahasojmë fëmijët me kapele me fëmijët pa kapele. Dhe kemi 2 fëmijë me kapele. Dhe ky raport do të jetë 2 të 14-tat. E kështu me radhë, ju do të gjeni dhe raporte të tjera, gjithsej do të jenë 14 raporte për të krahasuar këta fëmijë që shikoni në figurë. Ushtrimi 2 thot: në supermarket shet 2 prodhime me paketime speciale. Një paketim ka 2 shishe shampo flokësh me 1 shishe balsam flokësh falas, ndërsa paketimi tjetër ka 3 shishe shampo trupi me 1 shishe balsam trupi falas. Sa është raporti? Pra jemi në ushtrimin 2. Në faqen 119 të fletës së punës, i cili kërkon raportin midis shisheve të balsamit për flok. Kujdes, shishe balsami për flok, kemi 1 shishe balsam flokësh. Raportin e shisheve të balsamit për flok me shishet e shampove për flok. 2 shishe shampo për flok. Ky raport është 1 me 2. Ose ndryshe shkruhet 1 me 2. Në rastin B, kërkohet raporti i shisheve të balsamit për trupin. Shishe balsami për trupin është 1. Me shishe e shampove për trupin. Shishe e shampove për trupin janë 3. Raporti është 1 me 3. Ose 1 e 3. Ndryshe, ky raport mund të shkruhet 1 me 3. Ashtu si kundër dhe raporti më sipër mund të shkruhet 1 me 2. Këto janë dhe ushtrimet e fletës së punës, të cilat ju do t'i plotësoni. Dhe tani është radha juaj. Ju do të plotësoni faqen e librit dhe fletën e punës përkatëse, sipas sqarimeve që u bëra më sipër. Punë të mbarë. Faleminderit.